skenë do të vjen Sofra Dugagjinit. E kusht tjetër, pos Shkodra, kombinacion me element burimor. Nis, vim nga Dugagjini, djepi Shqiptaris, në festivalin tuaj do t'i kënojmë liris. Numërin ton muzikor e kemi ndërtuar me 4 element folklorik, burimor, tradicional, puro shqiptar. Do t'a fillojmë me instrumentin më të lasht muzikor në rshekuj, një melodi me gjethe. Themine, është ajo që na shoqëroi në luftë, është ajo që na shoqëroi në paqe për t'u kënduar luftëtarëve të lirisë. Do ta vazhdojmë numrin ton me një këngë Maja Krahu, teksti të cilës ka këto fjalë: ka bjen didhi e ka bjen hana, muj krasniç nuk ban manana. Lahuta ishte, është dhe do tjetë shqiptare. Me lahut i kënduam këngët e mujit dhe të halilit. Në lahutën e malsis fishta i mal shkroj historin. Me lahut do t'i këndojmë liris. Moj Kosovë, moj flak vulkanit. Një këngë me lahut. Oh,
flakan me zvulkani. Kushe ka dashti për me quë, flaka jo te i ka përbluë. Respektuar dhe duke shfrytzuar çdo minutë në dispozicion për numrin ton, do ta mbyllim me një pjesë me sharki, me disa vargje që kanë qenë mbetën lapidare. Moj Kosovë, mos thuj Marova, djem ti tu, ala janë gjallë, jam Shqipëria, jam Kosova, silçojmë trojet për të gjallë. Kosove mos thuj se maroj jova, ani se djem tuaj Kosova, lovaj ke gjoj jova dhe. Kosova, si jo alqojmë troje të për të gjoj.